si gjitha kon liderit, ullu në koltukit, ta shet e fol me këto. Ska mu pse të, mus po flisja asë për në mënyrë të përve, po flisja për të gjithë banorët. Kaq, ai nuk shetsohet dhe ne ham mirë, nësa ham mirë na punon truri më shpet. Kaq ishte. Dhe tani erdi këtu e karikume. Qëmse ka ngel për Montevjosës rikja? Ce të themun, me të lyme vajti kjo pun. Çakmakun vla. O i marove cigaret i moj. E kapa dhe njëtë. Po ka pasur stres e sot. Qa stres e shama se më vjen për të qeshur. Po ta një seriozishe këtë 20 vjeqe mërë mënd e tjetërës. Më vjen mua më bënda 20 vjeqare këtu. Sle jo janë najsin ta gudzoj të më bëjnë një sken. Jo duroj këto gra. Rita një. Po më vjen kej se e frustroj ajo tjetëra. Edhe s'kam për të nominuas njërën as tjetërën me bugra. Se s'kam i qa merën më për shpjet. A, i do si përda. A i ka qenë nëmë. Po a i ka qenë një nga më të sukseshmit në të loj komedie, do më thënë, individ. Sara nuk ka. Si themi batuta trugës. Si ne, e u tonë, do të themi nesër bashkë. Dashi ti për dhe një gjë. Drena, në darka, do bojë që ishi bënd e mami në shpi. I pëlqen mirë, si pëlqen bëj buk me vaj me krive dhe ka. Ska te ka kuzë asë shë restoran. Kaqë. E duk shu këta, regullë, do t'a bëju në regullë. Vlau në kam nga halin, se kam nga qezi. Jo, jo, që kam e nga rohë. Ti, po pra jo. Bo deshën e marrë vetë në qafë njepinit. Jo, jo. Po jo, vlau, se kam nga qezi. Ta din ju sa ma duk. Ti qa dua unë, jo unë e du me gjallë, unë e du me vaj nesër. Ka vetëm një. Nuk ka pas, e shqip. Buk tjetë. No, no, ka. Shim, do më thëmë. Kjo, kjo është, nuk ka këtu së restorant këtu. Me teka. Do anë gjithë që do gëtujmë. Ti prekësh. Këta kam fatin që ne du më ta mirë vetë edhe do... Je vitë një fatë që ka. Se janë komedita ma. Markus, më fani, se janë lëbë me... Po pra, sepse ato perceptuar më letë... Ti më mori, ti më mori qakmaku, bjetu qakmaku. Ta lidhë me litarë? Ti mbushën salat në kullaj. Dhe ti se mbushët... Ti se mbush do të shalë... E që që gjitha ke çanta e gjërave që ka... Ne pas tem nuk duhet më gëritë një shumë.